asnjë herë nuk shikoj rastësit. Që do thotë, se ishte deklarate fort kjo, Durim Bami, një personaj që është akuzuar nga ishte deputeti PS, Zoti Doshi, vite më parë, 2014. Qoni, fajin e ka Edi Rama i cili zgjodhi president të Shqipërisë, shokun e Durim Bami. Nëse ne do të ishim mbartur disa parimeve, nuk do ishim sot as me çështjen Bami, as me çështjen Meta, por çdo gjë do ishte në bankën e drejtësisë. I kujtoj shqiptarve që Durim Bami nuk është një personazh i panjohur, është një personazh i cili tentoi të ishte i penduar i drejtësisë në vitin 2016 duke dëshmuar për lidhjet e tij me politikën. Duke dëshmuar për lidhjet e tij me politikën në 2016 askush nuk e mori seriozisht. As institucionet nuk i dhanë statusin e të penduarit dhe as mediat nuk e morën mbrojtje, por e morën si një personazh komik. Pas disa vitesh kemi detyrimin t'i kujtojmë shqiptarve tentativën që u realizua në 2016, por që doli tërësisht e dështuar që një personi t'i jepë statusi i të penduarit. Nëse do ishte marrë në mbrojtje dhe në statusin e të penduarit, mendoj që shumë krime që kanë lidhje me politikën ndoshta do ishin zbardhur, mbetet me ndoshta sepse për sa kohë gjykata nuk i ka provuar dhe për sa kohë nuk janë formalizuar këto. Tani mund të jemi përballë dy varianteve që Durim Bami të mos ekstradohet dhe të refuzohet azili politik për faktin sepse ka të drejtë që shteti shqiptar nuk e ka marrë seriozisht. Shteti shqiptar nuk e mbrojti Durim Bamin 2016 kur donte të ishte pentito, të ishte i penduar. Dhe me të drejtë ai mund të thotë që jam i pambrojtur në Shqipëri nga sistemi i cili nuk më mori në konsiderat. E dyta, mund të jetë varianti që ai të pranoj bashkëpunim me drejtësinë, por që e kam vështirë ta besoj sepse duke marr parasysh disa personazhe të kësaj zone, cilat janë përfshirë në organizata kriminale, është shumë e vështirë që Bami të bëhet i penduar dhe të dëshmoj pas kaq historisë, sepse grupet e tjera kriminale apo personat e tjera kanë bërë të kundërtën dhe do ta kishin një lloj burrërie në fojza që pas kaq vitesh të e vetmja mënyrë që të bindet është që Durim Bami nëse do të jetë i lirë do të rrezikojë. Pra ndonjëherë më i sigurt jeta e tij mund të jetë nga drejtësia dhe japi një kontribut për të shërbyer drejtësisë penale, pavarësisht nga konsekuencat që do të ketë.